Sotkryetaria e Komunës së Tetovës, Teutarifi, priti përfaqësuesit e Federatës së Futbollit të Maqedonisë. Në takim u bisedua rreth vendimit që Federata e solli ditë më parë, me të cilin në stadiumin e qytetit të Tetovës u ndalua luajtja e lojrave të futbollit të Ligës së Parë të Maqedonisë. Mysafirët prezentuan hollësi që dalin nga kjo masë e përkohshme e ndalesës, e cila do të shfuqizohet në momentin e përmbushjes të disa kushteve të specifikuara. Në takim gjithashtu diskutua edhe mundësia për investime dhe donacione të reja në stadiumin e qytetit, me qëllim optimalizimin e kushteve në stadium. Komuna e Tetovës ditët në vazhdim do të hartoj plan aksional në lidhje me dinamikën për zgjidhjen e këtij problemi, me qëllim që me fillimin e kampionatit vendor klubet tetovare të luajnë si një koqir në stadiumin e qytetit të Tetovës.